Askush nuk guxon ta kontestoj të drejtën e punëtorit për të vendosur nëse do të vaksinohet ose jo. Aq më pak punëtorët nuk duhet të paguajnë vetë për testet PCR dhe mos vaksinimi të mos jetë arsye për largim nga puna. E diela të jetë pushim, paga minimale të jetë 60% të pagës mesatare, ndërsa me këtë të ketë edhe rritje spirale të pagave të tjera në përputhje me marrëveshjet kolektive. Pagesa e regresit për të gjithë punëtorët, këto janë një pjesë e kërkesave të lidhjes së sindikatave që u thanë në protestën e sotme, e cila u mbajtë edhe përkundër rreshjeve të shiut. Исто така со зголемувањето на цените, потребно да го видиме платите и образованието. И да не ги заборавиме и оние колеги кои се уште не можат да бидат вработени на неопределено време во јавниот сектор. Протеста филлој пара ндертесе се ЛСМ-с, вашдој дрит кувендит и му пас едхе дрит селис организате се пундзенсве то Мачедонис де одес економике, ку дуј те дорзохет кркеса нга протестат. Нандрко, прфајцуесит е ЛСМ-с, упрануа на кувенд нга ку долен ме лајме те мира. Се ме прија представницата на Татарото Мозисо и добри прецензи уверенување и ретување дека не е дала на работните, уштината не е дала кај бизнеса и законското решение за сите работници. Pas kësaj, protesta përfundoi dhe nuk vazhdoi drejt qeverisë. Në periudhën e ardhshme, varësisht rezultateve të bisedimeve, nga LSM thonë se do të thirrë ngrevë të përgjithshme që do të vazhdoi përmes shprehjes së formave të ndryshme të pakënaqësisë së punëtorëve në mënyrë të përcaktuar nga bordi i grevës.